Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e radhës nga mësimi në Shqip. Sot do të shikojmë një operator të ri, i cili quhet operatori like ose ndryshe në gjuhën shqipe operatori ngjashmërisë. Operatori like na ndihmon të ndërtojmë kushte filtrimi. Dhe si i tillë duhet gjithmonë që të vendoset pas fjalës kyçe where, pra aty ku ne vendosim zakonisht kushtet e filtrimit. Supozojmë një rast që ne na jepet një kërkesë që të filtrojmë të gjithë personat në tabelë ku emri i tyre fillon me AR. Në këtë rast përdorim pikërisht operatorin like dhe themi name, like, vendosim brenda stringut kushtin e filtrimit, vendosim AR në rastin ton dhe më pas vendosim shenjen e përqindjes. Çfarë do të thotë kjo për ne? Kjo do të thotë që filtro të gjithë emrat që fillojnë me AR dhe karakteri përqindje do të thotë që pjesa pas fjalës AR mund të jetë çfarëdoshme. Në qoftë se ekzekutoni, do shikoni që na kthehen dy rekorde, pra emri Arlind dhe emri Artan. Ky karakter nuk pyet për gjatësinë e emrit ose nuk kontrollon për ndonjë kusht tjetër. Mjafton që të përmbushet fakti që emri fillon me AR. Këtë karakter mund ta përdorim gjithashtu dhe për filtrimin e elementave që mbarojnë me një karakter të caktuar ose me një pjesë të caktuar. Le të themi që duam të gjithë personat që emri i tyre ju mbaron me shkronjën N. Në këtë rast vendosim përqindjen përpara dhe më pas vendosim shkronjën N dhe po ta shikoni kthehen dy emra Martin dhe Artan, sepse vetëm këto dy emra plotësojnë kushtin. Mirë, po nuk është të thënë që të vendoset një karakter, siç e pa mund të vendosen dhe më shumë se sa një karakter. Në rastin ton themi me këtë të gjithë emrat që fillojnë me një pjesë të çfarëdoshme, por mbarojnë me pjesën IN. Le ta ekzekutojmë, do shikoni që kthehet vetëm një rekord dhe më konkretisht emri Martin. Gjithashtu, një gjë interesante për karakterin përqindje është kjo. Le të selektojmë të gjithë elementat një herë, mund ta vendosim dhe në mes të dy pjesëve. Për shembull, le të themi që dua të gjithë personat ku emri i tyre ju fillon me A dhe ju mbaron me N. Kjo është struktura që ne ndërtojmë. Pra me pak fjalë kemi thënë, emri duhet të fillojë me A, brenda këtyre dy karaktereve mund të ketë çfarëdo dhe më pas duhet të mbarojë me N. Po ta shikoni kthehet vetëm emri Artan sepse vetëm emri Artan plotson kushtin e nevojshëm. Përveç përdorimit të karakterit të përqindjes, për ndërtimin e kushtit të filtrimit ne mund të përdorim dhe karaktere të tjera, dhe më konkretisht ne mund të përdorim karakterin vis poshtë për një qëllim të caktuar. Ky karakter ka këtë domethënie. Në rastin ton do të thotë që emri duhet të fillojë me karakterin A, më pas karakteri i dytë mund të jetë i çfarëdoshëm dhe gjatësia e emrit duhet të jetë 2. Po ta ekzekutojmë, normalisht ne nuk do marrim asnjë gjë sepse nuk kemi asnjë emër me dy karaktere, mirë po në qoftë se vendosim për shembull Arta dhe vendosim karakterin vis poshtë, ekzekutojmë këtë skript, do shikoni që na vjen emri Artan. Pra me pak fjalë, karakteri vis poshtë është një e panjohur që mund të jetë një karakter i çfarëdoshëm. Ne mund ta vendosim po në të njëjtën formë në fillim të fjalës. Siç bëjmë me karakterin përqindje, do të marrim të njëjtin rezultat në rastin ton, sepse vetëm emri Artan plotson kushtin që të fillojë me një karakter të çfarëdoshëm dhe më pas të ndiqet nga pjesa RTA dhe në fund të përfundojë me një karakter të çfarëdoshëm. Ndryshe mund ta vendosim edhe në mes, pra do themi A e madhe vis poshtë. Në qoftë se ekzekutojmë këtë skript, përsëri do të shikojmë po të njëjtin emër, pra me pak fjalë kjo do të thotë që karakteri i parë duhet të jetë A e madhe, karakteri i dytë duhet të jetë i çfarëdoshëm, ndërsa pjesa tjetër duhet të jetë tan. Ka dhe forma të tjera filtrimit që ne nuk do i mbulojmë në këtë tutorial sepse janë më të avancuara dhe s'para përdoren. Kryesisht përdoret vetëm shenja e përqindjes. Operatori like mund të kombinohet me fjalën kyçe not, duke ia vënë përpara dhe merr një domethënie tjetër. Pra në rastin ton do të kthehen të gjithë elementet që nuk plotësojnë kushtin. Më konkretisht të gjithë personat që nuk kanë emrin Artan. Pra ky bën të kundërtën. Le të shikojmë dhe një gjë të fundit mbi diferencat e bazave të të dhënave. Për shembull, në rastin ton kur përdorim operatorin like, le të kthejmë edhe një herë dhe të përdorim shenjën e përqindjes.
na kthehen dy emra, pra emri Arlind dhe emri Artan. Mirë po, nëse vendosim A e vogël, do shikoni që nuk kthehet asnjë vlerë. Pra me pak fjalë Postgresi i trajton karakteret A e madhe dhe A e vogël si të ndryshme. Databazat e tjera mund t'i trajtojnë këto karaktere si të njëjta. Për shembull, në maj sql nuk ka rëndësi nëse ju vendosni A e madhe apo A e vogël, apo çfarë do lloj karakteri tjetër të madh ose të vogël, në fund të fundit maj sql do t'i trajtojë si të njëjta. Kjo është e gjitha çfarë kemi përgatitur në tutorialin e sotëm. Mirupafshim në tutorialin e radhës.